Besoj se e qesëm edhe më thamë. Ligji për veteranët e luftës kam besim që do të unifikoj spektrin politik, vlerësoj se edhe debatet e mëtutjeshme janë të panevojshme krejt, tani është koha që të nxirret ky ligj dhe të gjithë deputetët pa dallim të votojnë për ligjin për veteranët e Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës. Që ne e konsiderojmë që është e panevojshme dhe e paarsyeshme, sepse kemi raste ku në Parlamentin e Republikës së Kosovës ka pasur ligje të cilat kanë kaluar mbrenda ditës. Do thotë, para dite kanë bë leximin e parë, ndërsa leximi i dytë është kry më një rend pas dite. Kështu që çdo vonesë e matutjeshme për ligjin për veteranët e luftës së Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës për ne është e papranueshme, duke pas parasysh edhe gjendjen e rëndë ekonomike, sociale dhe problemet e cilat i kanë veteranët e luftës së Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës.